Departamenti Amerikan i shtetit thot se lufta e Rusis kundër Ukrajinës ka nënvizuar urgjencën dhe rëndësinë e punës së shteteve të bashkuara për të ndihmuar vendet e Ballkanit perëndimor të arrijnë aspiratat e tyre për integrimin evropian dhe antarësimin në institucionet euroatlantike. Komenti është pjesë e një reagimi që një zëdhënës i Departamentit të Shtetit i dha Zërit e Amerikës, lidhur me deklaratën e presidentit Ukrajinas Vladimir Zelensky, javën e kaluar se ka informacione që Rusia mund të përpiqet të nxisë një konflikt në Ballkanin Perëndimor. Ne jemi të përkushtuar të punojmë me vendet e Ballkanit Perëndimor, partnerët tanë evropian dhe komunitetin ndërkombëtar për të quar për para reformat në qeverisje, në sundimin e ligjit, ato zgjedhore dhe në luftën kundër korupcionit, që do të paksonin shanset për ndikimin keqdashës rus dhe do të sillnin paqe të qëndrueshme, stabilitet dhe mirëqenje për rajonin, ka thënë zëdhënësi i Departamentit të Shtetit. Partitë opozitare kanë reaguar ndaj deklaratave të fundit të kryeministrit Albin Kurti, lidhur me riorganizimin e grupit terrorist në krye me Milan Radojčić, si dhe me dislokimin e